Zyrtarisht ua dorëzoj e ju ftoj njëkohësisht që të merrni në pranim menaxhimin dhe udhëheqjen sipas kompetencës ligjore të funksionit të Kryeprokurorit të Shtetit. Unë do të jem kryeprokuror i të gjithëve. S'kemi konferencë sot, është vetëm ceremoni pranim dorëzimi i detyrës Kryeprokurorit të Shtetit. Shihemi herave tjera në konferencat e radhës. I nderuar Kryeprokuror i Shtetit, zoti Zejnullah Gashi, mirë se erdhe në zyrën e Kryeprokurorit të Shtetit. Në cilësinë e deritanishme të ushtruesit të detyrës së Kryeprokurorit të Shtetit, zyrtarisht ua dorëzoj e ju ftoj njëkohësisht që të merrni në pranim menaxhimin dhe udhëheqjen sipas kompetencës ligjore të funksionit të Kryeprokurorit të Shtetit. Suksese dhe urime me mandatin kushtetues. Urdhëro. Atëherë, përshëndetje për gjithë përfaqësues të mediave dhe qytetarët e Republikës Kosovës. Sapo e pranova detyrën nga ushtruesi i detyrës së Prokurorit të Shtetit, zoti Çala. Faleminderit kolegëve për besimin e dhënë. Unë do të jem kryeprokuror i të gjithëve dhe së bashku të gjithë do të punojmë në forcimin e sundimit të ligjit. Faleminderit gjithë. A zotri Gashi, a morët këtë pozitë falë Vetëvendosjes? S'kemi konferencë sot, është vetëm ceremoni pranim dorëzimi i detyrës Kryeprokurorit të Shtetit. Shihemi herave tjera në konferencat e radhës. Ju faleminderit shumë. Zotri Gashi, tash kemi tash kemi takim.